Për javën kundër korrupsionit do të flasim sonte me Betim Musliu në Institutit Kosovar për drejtësi. Mirë se vini zoti Musliu. Faleminderit për ftesën. Jeni një nga bashkëorganizatorët me disa OS të tjera të përkrahur nga ambasadat tuaja në Kosovë apo jo. Organizimi kemi parë si vjet një organizim masiv, le të themi, gjithë javor të shumë konferencave, shumë hulumtimeve, gjetjeve që lidhen me korrupsionin. Si ka shkuar kjo? Në fakt ka qenë një dinamik që ka ndryshuar prej vitit të kaluar, sepse për dallim prej vitit të kaluar, kur është organizuar në një format të ngjashëm kjo javë kundër korrupsionit, me iniciativë të disa organizatave që kemi qenë dhe në përkrahje të ambasadës amerikane, ku kemi diskutuar për tema në përgjithësi, për shembull korrupsionin në arsim, shëndetësi dhe sektor të tjerë, si vjet ne si grantist, si IKD, që jemi në koalicion me grupin për studime juridike politike, me organizatën QHU, IMPO, Institutin Kipred, Institutin GAP dhe Institutin Columbus, kemi vendosur që mos të flasim më në ajër, thjesht mos diskutojmë për korrupsionin në një sektor, por të diskutojmë për rastet specifike të korrupsionit. Është shndruar dorën zemër në një farë klishe edhe kjo puna organizimit të tryezave, ku diskutohet vetëm në parim, kështu që kemi vendosur që nga kjo javë të mbetet diçka që është konkrete dhe jemi zbrit në një nivel tjetër në tokë, pra duke i kap disa prej rasteve që kanë qenë më reprezentative në aferat korruptive gjatë vitit 2017 dhe që secili prej instituteve, pra organizatave, ka marrë përsipër që ose të përmbledh ose të hulumtoj një rast të veçantë dhe në këtë formë ta prezantojmë dhe të kërkojmë përgjegjësi se pse nuk ka pas rezultate në trajtimin e këtij rasti, qoftë nga institucioni brenda, për shembull, nëse është dashur me u marrë llogaridhënës dikush për një shkelje, qoftë në tender ose diçka e ngjashme, dhe nëse kjo ka kaluar në sferën penale, pse prokuroria i ka mbyll syt për shembull dhe nuk ka vepruar. Dhe kjo e ka shndruar këtë javë në një dinamikën e kësaj jave në një dinamikë shumë më të madhe se sa që ka qenë vitin e kaluar dhe praktikisht edhe mënyra se si e kemi konceptuar ditën ka qenë shumë ndryshe prej vitit kaluar. Për shembull, një ditë përpara se të diskutojmë në Tryeza, kemi vendosur ta mbajmë një konferencë e cila është quajtur Ora kundër korrupsionit dhe në këtë orë ka pas edhe paraqitje të drejtë për drejta në disa televizione, janë bërë prezantimet e këtyre rasteve dhe në fund janë bërë pyetjet konkrete për të cilat thjesht janë ftuar dhe janë sfiduar publikisht zyrtarët përgjegjës që të vinë të nesërmë në Tryezë dhe të ballafaqohen me pyetjet cilat i kemi bërë. E cilat janë që mund të veçohen, pra temat e mëdha që janë diskutuar këtu? E para se ti të përmendit temat, ajo që kemi prit në fakt edhe ka ndodhur, përkundër faktit që edhe gjatë procesit të përpilimit të këtyre raporteve, ne kemi kërkuar dhe ju kemi dhënë rast të gjithë aktorëve të përfshirë në këto raste që të dhajnë mendimin e tyre, përgjigjet e tyre, argumentet e tyre. Një pjesë e tyre nuk janë përgjigjur fare dhe të njëjtit ne kemi ftuar edhe në Tryeza që ti sfidojmë pra në lidhje me këto raste dhe në masë të madhe pra kanë munguar zyrtarët cilët është dashur që të ballafaqohen me këto raste. Natyrisht janë sidomos këta të sistemit të drejtësisë, është kryeprokurori politik Aleksandr Lumezi, i cili ka munguar dhe po mungon, dhe po shkon vetëm atje ku beson se mund të paraqitet mirë, por nuk ka ardhur në shumicën e Tryezave të cilat i kemi organizuar dhe në të cilat ka pasur përgjegjësi për të bërë. Por ka pasur përfaqësues të institucione, apo për shembull Ministri i Shëndetësisë Surani Ismaili. Po në sektorët e tjerë po, jo e kam fjalën vetëm për këtë sektorin e drejtësisë, i cili është kompetent për ta bërë luftën dhe ndjekjen e veprimtarive korruptive, por që thjesht ka munguar. Temat cilat janë trajtuar kanë qenë, për shembull, në ditën e hënë Instituti GAP i ka trajtuar 2 tema që ka qenë homologimi, pra, një korrupsion përmes monopolit në Kosovë, ka qenë falja e borxheve për kompanitë e ujrave, një vendim i kryeministrit Haradina, i cili e ka lëshuar dorën me këto vendimet e tij. Të martën ka pasur raste të cilat janë prezantuar nga Instituti i Kosovës për drejtësi dhe Instituti Columbus. Ne si IKD kemi trajtuar 4 raste, ka qenë dosja e manipuluar e kryeprokurorit Lumezi. Pronto ka hje, ja kemi vendosur këtë titull sepse për një mena ka hup spedim ka është, edhe pse ka afat ligjor ende për të trajtuar ky rast, por bazuar në politikat shtetërore që rastet e korrupsionit profilit të lartë të trajtohen me prioritet absolut, po na dalin që në këtë rast nuk janë zbatuar sepse ky rast nuk është hyrë në ato
50 top rastet që përzgjidhen nga kryeprokurori i prokurorisë speciale në mënyrë që profili i lartë të ndiqet me prioritet dhe në këto raste të ketë edhe konfiskim të pasurive që mund t'i kenë fituar këta zyrtarë të lartë. Është një rast që është prezentuar për konfliktin e interesit në Këshillin Prokurorial të Kosovës. Për shembull, në këtë rast imagjinojeni dy prej ish-anëtarëve të Këshillit Prokurorial, Sevdije Morina dhe Jetish Maloku, në kohën kur ligji qartë ka përcaktuar mandatin e tyre si anëtar i Këshillit, që është 5 vjet, nuk thot 6, nuk thot 2 herë, po thot 5 vjet është mandati i tyre. Dhe ligji për konfliktin e interesit thot qartë që askush kur bëhet fjalë për interesat e tij nuk mund të marrë pjesë në diskutim dhe në votim. Dhe këta që kanë bërë në vitin 2015 kanë marrë pjesë në diskutim dhe në votim për zgjatjen e mandatit tyre në mënyrë të kundërligjshme. Do të thonë, momentin që voton për veti e konsumon këtë veprën penale të konfliktit të interesit dhe ky rast nuk është trajtuar. Dhe tjetër është një rast shumë skandaloz që është prezantuar në një medium intervista e Hashim Recepit. Me siguri edhe publiku e din që zoti Recepi ka qenë një ish guvernator i Bankës Qendrore dhe ju kujtohen të gjithëve ato skenat spektakulare të arrestimit me kamerat e tij dhe për vetëm 4 muaj ka arritur që aktakuza e tij të bjen më një herë në gjykatë, pra një aktakuzë totalisht e pambështetur në prova dhe dëshmi, dhe pas kësaj zoti Recepi e ka sjell zemrën dhe ka vendosur me i kallëzu publikut që në kohën e tij, kur ka menaxhuar në Bankën Qendrore, ka pas thjesht presione të atashme, ndikime politike dhe afera korruptive të cilat ju kanë ofruar atij përmes kryeministrit aso kohë tash presidentit Hashim Thaçi dhe këshilltarit të tij izraelit. Po ashtu ai ka folur edhe për ndikimet dhe presionet e Azem Sylës për punësime të ndryshme dhe të Samil Ushtakut për të marrë tender të ndryshëm. Në fakt për licencim të një kompanie. Gjitha këto pra përkundër faktit që prokurorin e shtetit e obligon ligji që t'i trajtoj këto raste sipas detyrës zyrtare kudo që merr informacion, sidomos këto që dalin publik, nuk ka asnjë informacion se prokuroria ka lëviz në këtë drejtim. Instituti Columbus e ka trajtuar rastin e amnestisë së prokurorisë në një rast të një tenderi, në fakt të një procedure të zhvilluar pa tender. Imagjinojeni çka ka ndodhur në Këshillin Prokurorial, 35.000 euro në rastin më të madh të Republikës së Kosovës pas përfundimit të luftës, në rastin Stenta kanë vendosur m'ia dhënë një zyrtari për me e përkthy pa zhvilluar procedura të tenderit. Në rastin e njëjtë, kur Ferida Agani ka zhvilluar procedura të ngjashme pa respektuar ligjin e prokurimit, është akuzuar. Po ashtu një zyrtar në komunë të Prizrenit të njëjtën formë ka vepruar, ka dhënë atje dikon 35.000 euro për aktivitete të ndryshme pa zhvilluar procedura të prokurimit, pa respektuar ligjin dhe është akuzuar. Tash, nëse akuzohen dy zyrtarë tjerë në institucione tjera, pse për shkeljen e njëjtë nuk akuzohet edhe zyrtari i Këshillit Prokurorial. Domethënë këtu për dikën është nënt, për dikën është njerëk prokurori dhe nuk i trajton në mënyrë të barabartë gjithë qytetarët e Republikës Kosovës. Dhe rasti tjetër i Institutit Columbus është rasti i Emin Beqirit, i njohur për raportimet cilat janë bërë në Kohë Ditore dhe KTV, ku shihet atje një sekser Hashim Rajm Hashimi, i cili sot është në paraburgim, i cili dyshohet pra se ka marrë parë edhe në emën të drejtorit të krimeve ekonomike dhe mënyra se si janë zhvilluar hetimet dhe po zhvillohen ngre dyshime në pavarësinë edhe objektivitetin që do ta kenë pra hetuesit dhe prokuroria. Këto janë çështje që janë diskutuar gjatë kësaj tryeze dhe ditën e mërkurë ka qenë një ditë e cila i është kushtuar rasteve konkrete të korrupsionit në sektorin e arsimit. Këtu kanë prezantuar 3 institute, pra Instituti Kipred, Qohu dhe Grupi për Studime Juridike dhe Politike. Ka qenë çështja e vendimeve të Ministrisë së Arsimit dhe Kryeministrit për këtë bordin e shkarkuar të Agjencisë të Akreditimit. Më pas ka qenë shitja e diplomave në universitet, një ulëmtim që është bërë nga organizata Qohu, dhe vendime të tjera të cilat flasin për pandëshkueshmëri për shkelcit e ligjit. Masi i përmena krejt Musliu edhe dje shëndetësia, apo jo? Dje ka qenë shëndetësia, se është presedajtja dhe sot. Dje ka qenë shëndetësia ku Instituti Columbus ka prezantuar një rast i cili ka të bëj me keqpërdorimet që ndodhin me tenderët e barnave në Ministrinë e Shëndetësisë. Që blen shumë shtrejt. Po natyrisht, sipas ulëmtimit të Institutit Columbus, del që një bar i cili kushton në barnatore dikon 70 cent, në Ministrinë e Shëndetësisë blihet dikon 12 euro ose 17 euro.
që kështu logjikisht me e marrë del që është një prej veprave korruptive të dukshme kështu prej aeroplanit, sepse një produkt që kushton 70 cent në treg, me ble ministria 17 euro ose 12 euro, është krim që vërtet... Ka qenë aty pra e tha Ministri Ismaili, është një mirë kjo që pagu një minister i qeverisë, pra ka ardhur në fakt, i ka dëgjuar këto gjetje dhe ka premtuar që do të bëjë diçka për këtë. Në fakt, qasja e zotit Ismaili ka qenë shumë pozitive në kuptim të proklamimit të vullnetit të tyre për të bërë punë në drejtim të eliminimit të gjitha këtyre veprimeve që mund sjellin korrupsion pra në sektorin e shëndetësisë. Ne falenderojmë jo vetëm zotin Ismaili, por edhe gjithë ata zyrtarë të tjerë që kanë gjetur kohën, vullnetin dhe dëshirën që të ballafaqohen gjatë kësaj jave dhe janë dhënë sqarime në disa raste të caktuara në mënyrë shumë korrekte. Vullneti i zotit Ismaili i shprehur në këtë tryezë ka qenë në fillim të mandatit të tij, prandaj gjitha këto që i ka thonë në tryezë, unë besoj se Instituti Kolumbus do t'i ulëmtoj dhe do t'i ndjek në vazhdim se a do t'jenë thjesht retorik apo do t'jenë veprime që do të prodhojnë rezultat për të bërë ndjekje në keqpërdorimet cilat ndodhin në shëndetësi, cilat janë shumë e për cilat ka raportuar kompania koha jashtëzakonisht shumë. Dhe ditën e premte pra sot janë diskutuar problemet në fushën e prokurimit që kanë qenë dy raste të prezantuara nga iniciativa për progres EMPO, pra kanë qenë kontratat korruptive në komunën e Ferizajt dhe kontratat të cilat janë prezantuar me shumë shkelje të konstatuara nga auditori general dhe për cilat asnjëherë s'kan kuptuar si duket këto komunat në Ferizaj, Mitrovic dhe në Prizren. Dhe sot ka pas një debat shumë interesant, një ballafaqim në mes të zyrtarëve të prokurimit të komunës së Mitrovicës, Prizrenit dhe Ferizajt me auditorin general. U shehë domethënë sot gjatë debatit që ka edhe probleme ndoshta ligjore edhe të interpretimeve të cilat bëhen e të cilat në fakt nuk janë marrë parasysh asnjëherë deri më tani. Ka pas qëndrime kështu të hekurta edhe të auditorit edhe të zyrtarëve të prokurimit që të dy palët kanë të drejtë, por në fakt ajo që shihet se është e drejtë është që qytetarët janë duke hekur dhe qytetarët janë duke parë që rruga për cilën jepet një tender nuk është ajo rrugë e cila është fituar mbas të kontratave dhe që e shohin dhe e përjetojnë në praktikë. Ka pasur pjesëmarrje të ambasadorëve të huaj, pra që po themi janë mbështetës ambasadë amerikane se mos të mëdhenj të kësajave të kundër korrupsionit dhe ata e vlerësojnë rolin e shoqërisë civile apo jo për të ekspozuar këto afera. Ambasada amerikane në Prishtinë ka qenë ajo që na ka mbështetur neve 7 organizatat dhe aktivitetet tona gjatë kësaj jave, por pjesë e kësaj jave kanë qenë edhe USAID me 3 organizata të tjera dhe përfaqësues të ambasadës amerikane në secilin prej aktiviteteve që e kemi pasur kanë qenë prezent, e kanë përshëndetur domethënë rolin e shoqërisë civile, cilin e kanë përkrahur dhe thjesht kanë dhënë mesazhe që roli i shoqërisë civile është i pazaventueshëm në kuptim të zhvillimit të gjitha institucioneve në aspektin pozitiv për t'i mbajtur llogaridhënës dhe për të rritur transparencën e tyre dhe po ashtu janë falendëruar po them edhe zyrtarët cilët kanë ardhur për të ballafaquar me të gjitha këto raste. Natyrisht që përkraja e ambasadës amerikane dhe donatorëve të tjerë, pra edhe ambasadorëve tjerë të Quintit dhe shefës BE-s në Kosovë, është më se e nevojshme duke ditur në çfarë ambienti ne jetojmë dhe se si kuptohen realisht mesazhet e tyre nga ana e zyrtarëve publik. Shpeshherë ne kur të prezantojmë diçka që thjesht nuk ka shumë nevojë që të hulumtohet sepse shihet që është veprim korruptiv, nuk merret shumë seriozisht ose në një farë forme injorohet nga ana e zyrtarëve vendor, kur thuhet kjo nga ndërkombëtarët, edhe nëse nuk ka ndoshta shumë prezantim të argumenteve në publik, automatikisht merret si e mirëqen. Pra është një diçka që përkraja ndërkombëtare, në këtë rast sidomos e ambasadës amerikane, është e jashtëzakonshme dhe është e mirë se ardhur sepse vërtet gjithat ndihmë që e kanë dhënë për ndërtimin e këtij shteti dhe tash e mas në sidomos sundimin e lizit dhe zhvillimin ekonomik është një diçka që ne s'mund t'ua kthejmë asnjëherë, por që ajo që mund të them është që jemi falënderues përjetësisht. Nëpërmjet këtyre ulëmtimeve, pra është e qartë që dalin fakte të prekshme për korrupsionin në nivele të ndryshme dhe pastaj çfarë bën prokuroria, pra është në duart e prokurorisë për të marrë masa, për të parë këto fakte apo jo. Unë besoj që faktet i shohin edhe i shohin. Por çfarë bëjnë me to? Me faktet çfarë bëjnë? Mvaret për këm prezantohen faktet. Nëse prezantohen faktet për dikë i cili është kundërshtar politik
ose i takon një grupit të interesit i cili nuk është ai që janë duke punuar vetë prokurorët, pra një pjesë e tyre, sidomos krerët, atëherë ato shfrytëzohen jashtëzakonisht mirë në kuptim të iniciimit të procedurave hetimore për të bërë ndjekje sa më të shpejtë. Sidomos këtu lunë rol, sidomos politika, kur me siguri me naj telefonat, kështu që shka pas tonë edhe një ambasadorit Gjerman që i thirrin telefon, nëse i thirrin telefon shumë shpejt veprojnë. Edhe besoj që mund t'jenë bilen rast të caktuara shembull se si duhet bërë ndjekja në kuptim të zhvillimit të procedurave ligjore për të bërë argumentimin duke mbledh prova, duke mbledh dëshmitar. Po në rastet kur eventualisht bëhet fjalë për ndonjë nga protagonistët e prëntës dhe sidomos të këtyre grupeve që ndoshta s'po i shohim shumë si pjesë politikës, por që janë grupe të fuqishme të krimit, që janë grupe të fuqishme të interesit e që lidhen sidomos me sektorin ekonomik, po ashtu edhe me policinë e krimeve ekonomike, janë raste të cilat thjesht heshten dhe prokurorët krejt çka mundin me bëj është me pas storjen, po jo me vepru ashtu siç i obligon kushtetuta dhe ligji, por me u mundu në çfarëdo forme, edhe nëse obligohen për shkak të presionit publik, me ndërmarrë veprime të cilat nuk çojnë në zbardhjen e rastit dhe në ndjekjen e kryesve të këtyre veprave penale, por në amnestin e tyre duke bërë shkelje ligjore rrugës, duke marrë prova të cilat nuk mund të pranohen në gjykatë si prova të lehtëshme, ose duke stërgjatur gjithat procedurë për të ardhur deri te parashkrimi i veprave penale. Fatkeqësia më e madhe në Kosovë është që kjo prokurori, e cila në krye të saj dhe të disa prokurorive ka persona të cilët janë të familiarizuar ngushtë me politikën, janë prokuror të cilët ndjekin mas pari duke e pa emrin, e më pas duke e këshyra a është kryes apo jo. Pra, mas pari e këshyrin a është Betimi, a është Hashimi, dhe më pas veprojnë ashtu siç marrin urdhra thjesht politik. Në fund do të pyes për dosin Lumezi, çfarë do ndodhë, a do të ketë vazhdim të saj nga ju dhe nga Ardiana? Unë falenderoj kolegën Ardiana Thaçi, e cila ka bërë një punë të jashtëzakonshme dhe ka bërë që thjesht të jetë model i hulumtimit në profesionin e gazetarisë, duke zhurmuar çdo gjë që është në rrugë dhe duke ndjekur faktet ashtu siç mësohet në shkollën e gazetarisë. Bashkarisht ne jemi munduar që thjesht të vijmë deri tek e vërteta dhe të një të vërtet ne e kemi servuar para publikut dhe kjo e vërtet tashmë është fakt i cili nuk diskutohet pothuajse nga askush, por fatkeqësisht kjo e vërtet është tentuar që të mbyllet nga prokurori i cili është një i privilegjuar i kryeprokurorit të shtetit, që është prokurori Munishi, i cili është shef i departamentit të krimeve të rënda në prokurorinë themelore të Prishtinës, i cili e ka zhvilluar një hetim të kundërligjshëm prej as deri në zh, sepse ka zhvilluar një hetim parapenal pa asnjë kontroll gjyqësor, pra nuk ka pa gjykata asnjë veprim i cilin e ka marrur prokurori Munishi, sepse nuk ka mritej aty, s'ka zhvilluar hetim penal, nuk ka pas guxim që të zhvilloj hetim penal ndaj kryeprokurorit Lumezi, përkundër faktit që në atë pretendimin e zotit Ender Hasani në publik del si i dyshuar kryeprokurori i shtetit. Dhe në fakt momentin që flitet se kryeprokurori i shtetit mund të jetë falsifikues i diplomës, dyshimet duhet shkojnë në drejtim tij dhe rasti fillimisht nuk është dashur që të merret fare nga prokurori Munishi, por meqense ka qenë natyrisht shumë i dëgjueshëm, është marrë nga ai, është punu si është punu, dhe në këtë rast fatkeqësia. Lumezi ka thënë që ka kërkuar edhe Uleksit që ta marrë rastin përsipër. Po është kërkuar që të merret rasti nga vetë kryeprokurori Lumezi, po nuk është marrë nga prokurorët e Uleksit, por është monitoruar nga një prokurore e Uleksit, e cila në shumicën e intervistave të zhvilluara, sepse ne kemi intervistuar palët cilët janë marrë në pyetje nga prokuroria, thjesht nuk ka pasur as përkthyes. Do tash imagjinojeni rolin e përkthyesit kur ka dashur të kalojt vetë prokurori Munishi, çka ka dashur të ka kallëzuar, çka s'ka dashur nuk i ka kallëzuar. Po është e çuditshme, po besoj edhe është çesharake mënyra se si është ndërtuar ky vendim për mbyllje të këtij rasti, sepse aty flitet edhe dhe njerëz që kanë hongër që baba me djath, e të cilët në fakt në përmbajtje nuk kanë asnjë dëshmi që e vërteton një diçka që do të mund ta theksonim si fakt për ta vërtetuar nëse e ka dhënë ose nëse e ka dhënë zoti Lumezi. Çështja është shumë e çuditshme. E që po besoj opinioni ka shumë kurreshti me ditë pse është mbyll ky rast me shpejtësi të dritës për 21 ditë, që po besoj shumë rrallë ka ndodhur në Kosovë, në
mënyrën që është dashur të sigurohen të gjitha ato që kanë qenë prova e që janë zhvillu konkurse në vitin 99-2000 e në të cilat ka konkurua Aleksandr Lumezi e që ekziston hala një komision që ka qenë në atë kohë, pra ku 5 antarë të këtij komisioni, të atij komisionit konsultativ juridik, janë gjallë dhe dëshmojnë edhe përmes letrave, pra edhe përmes proces verbaleve, edhe përmes dëshmive, që kur ka konkuruar zoti Lumezi për gjyqtar dhe prokuror, nuk e ka pas provimin e jurisprudencës. Dhe thashën se këta 5 dëshmitar thonë që letrat proces verbalit ku thotë zoti Lumezi që nuk ka qenë me provim të jurisprudencës, nuk merren fare parasysh dhe në intervistën që shihet se prokurori e ka bërë me kryeprokurorin Lumezi, që shumë duket se sharakës, ai duket aty që po rrëfen diçka, nuk pyetet se pse, për shembull, Riza Smaka dhe 4 antarë të këtij komisioni konsultativ juridik, së bashku me dokumentet përcjellëse që kanë qenë proces verbale të asaj kohe, po thojnë që ju s'keni pas provim. A mundi më na kallëzu pse këta po folin kështu për juve? Domthonë kjo pyetje nuk është hiç, nuk ekziston dhe nuk ekziston kjo përgjigje në vendimin për mbyllje të rastit. Unë nuk e di cila ka qenë ngutia që ky prokuror me mbyll rastin, pa i marrë përgjigjet prej unmikut dhe OSB-s. Dhe ajo që është krejt skandaloze, është se pse krejt ato dokumentet manipulune, ku Lumezi është mbi Zymer Krasniqin, nuk kanë shku në ekspertizë. Ta shohim rrëvlla pse këto dokumente janë kaq të manipulune në secilën fazë bashkë të zoti Lumezi, se ka atje do gabime që janë bë me llak. Po për shembull në vend të numrit 17 o përmisu me llak o bë 22. Dhe në vend të emrit Xhemail Rexha në Cirilic, që është për shembull rasti i gjyqtarës Biljana Rezic, në vend të shkronjave me Cirilic është shkruar në latinic. Do të thonë nuk ka në vend të Zymerit mu bë Aleksandr. Dhe thash, krejt të dokumentet manipulune në secilën fazë të dosja Lumezi, pse nuk shkojnë në ekspertizë me po, a o intervenu në vitin 91, a o intervenu në vitin 2000. Dhe me thonë, unë dhe kitë qytetarë të këtij veni presim që kjo përgjigje me udhon. Po jo me udhon që është dhënë nga zoti Munishi, i cili shpejt kam rrinë karrierë, shpejt e kam mbyll këtë rast, nështë tam rrinë hala ma nalt, po unë zbesoj që ky vend ma durën kësi pa drejtësi, dhe unë zbesoj që politika duke e po këtë sistem, i cili sët është ndërtuar nga ta, po që nesër këta mund t'jem viktime këtij sistemi, do të lejoj që të vazhdohet kështu. Thjesht duhet ketë një vetting dhe duhet ketë një pastrim të gjithë këtyre prokurorëve që kryjnë punë që shën të kryjë. Dhe do të mbyllet nesër apo jo me java kundër korrupsionit? Nesër është dita ndërkombëtare kundër korrupsionit dhe ne kemi vendosur që përmes një ngjarje kreative, edhe pse s'na ka me shumë kreativitet dorën zemër me fol më për korrupsion se çka do të folësh krejtër spektakël, krejtër kreative, po s'po ka njerëz që janë të thirrën me kushtetutë me ligj që merren masanej me këto raste. Kemi vendosur që në shesh pra para teatrit kombëtar të bëjmë një performancë përmes një peme të korrupsionit, ku kemi vendosur dhurata të cilat për këtë popull janë dhurata të përditshme, e që brenda tyre janë këto raste konkrete të korrupsionit të cilat ne i kemi trajtuar. Me siguri se njëna prej dhuratave do të jetë edhe dosja Lumezi, edhe dosje të tjera të cilat janë trajtuar gjatë kësaj jave. Në këtë konferencë do të jenë përfaqësuesit e organizatave jo severitare dhe do të jenë të gjithë ambasadorët e Kuintit dhe do të jetë shefja e BE-s dhe në këtë rast përveç shpalosjes Zyrtar vendora do të ketë? Jo, ata 365 ditë i kanë në dispozicion me dalë me mojt konferenca, me kallëzu sa sukses kanë pas në luftën kundër korrupsionit dhe në këtë rast nuk janë të ftuar. Ne gjatë gjithë javës i kemi ftuar që t'i sfidojmë dhe t'i marrim përgjigje, se po më duket kanë menuar që në kuadër kësaj jave, po edhe ditës kundër korrupsionit edhe disa ditëve tjera, do të ketë organizime në formën e një kanazhezi ku do të flitet se ne do ta bëjmë, do ta kthejmë luftën kundër korrupsionit, po kjo nuk është ajo që ne e kërkojmë. Na jemi lodh. Na jemi lodh sepse jemi të vetmit që nuk mund të udhtojmë në Evropë pa viza dhe jemi qytetarë që mirëqenien e kemi në një shkallë shumë të ulët, prandaj nuk kërkojmë më që në këto kanazheze të na prezantohen fjalë të mira, turta dhe ta shohim veten si hero të luftës kundër korrupsionit, sepse po dojmë punë, po dojmë rezultate konkrete. Por janë ata që ndihmojnë çdo ditë Kosovën dhe që po kërkojnë nga pikërisht ta zyrtar vendor që ta bëjnë luftën e tyre kundër korrupsionit, thjesht i zbatojnë obligimet kushtetuese dhe ligjore që i kanë. Prandaj të gjithë ambasadorët e Kuintit dhe shefja e BE-s dhe ne si OJC do t'japim një mesazh për këtë ditë ndërkombëtare të luftës kundër korrupsionit. Falenderoj shumë për intervistën interaktive, zoti Musliu. Faleminderit për mundësinë.
me drejnim pas pak për gjitha pritet dhe detajt e 2 super derbive të fundjavës, Manchester United, Manchester City dhe Juventus Inter. Qëndrojmë.